Kjo është e vetmja mënyrë që fëmijët e fshatit Fish të Leshës bëjnë çdo ditë për të shkuar në Kopësht, ku situata bëhet më e vështirë në ditë me rreshje. Rruga që të çon në shkollën, e cila mban emrin e Atë Gjergj Fishtës, edhe pse është më pak se 200 metra, vuan mungesën e ndërhyrjeve. Ajo është e pakalueshme nga grupa de balta, duke u bërë mjaft e vështirë për prindrit dhe gjyshrit që detyrohen t'i marrin në krah fëmijët. Ata thonë se kjo situatë vijon prej 5 vitesh dhe asnjë mas nuk është marrë për t'i dhënë zgjidhje problematikës. Ton grupa, ton hurda, ton zona, na o kena ftu se t'marrë me po direkto. Ko ditë që mungojnë se s'ke ka mu fut. Qa kërkoni? Në kërkojnë veç me poni këtë rrugë. Rruga bëhet e pakalueshme, vetëm do të mira gjatë si për ka kishe për me kalu këllamajt këtë. Ka ko kështu? Shumë vite ka. Gjithmonë në njështë. Si shkak i rrugës së amortizuar, fëmijët shpeshherë detyrohen të mos shkojnë. Kjo godinë tashmë nuk shërben më si shkollë, por vetëm si Kopësht për shkak të numrit të ulët të nxënësve.